Kompania italiane INC S.P.A. do të ndërtoje kurudhën Tiran-Durrës dhe degëzimin e ri drejt aeroportit të Rinasit, si pas njoftimit të Berzh pas mbylljes e garës ndërkombëtare ku morën pjesë tre kompani, u përzgjodh fituese kompania italiane pas i dha ofertën më të ullët prej 69.7 milion eurosh për realizimin e projektit. Kjo kompani rezulton e regjistruar në Torino të Italisë dhe ka si objekt veprimtarie ndërtimin, ndërsa Dega në Shqipëri është e regjistruar në vitin 2019. Kostoja totale për ndërtimin e këtij segmenti e kurudhor arrin në 92 milion euro, nga të cilat 35.5 milion euro do të jepen si grant në kuadër të investimeve të Ballkanit Perëndimor, 36.9 milion euro është nga kredia e Berzh, ndërsa pjesa e mbetur do të financohet nga qeveria shqiptare. Projekti parashikon rehabilitimin e linjës hekurudhore Tiran-Durrës, e cila ka një gjatësi prej 34.2 kilometrash dhe është pjesë e korridorit mesdhetar për lidhjen hekurudhore, ndërsa vendosja e saj në funksion pritet të bëhet pas 2 vite e gjysëm. Edhe pse ende nuk është vendosur, mendohet se çmimi i biletës do të jetë rreth 1.5 euro për çdo pasager. Projekti parashikon që trenat në këtë linjë të lëvizin me një shpejtësi që do të arrijë deri në 100 km në orë, duke larguar përfundimisht lëvizjen e trenave me naftë dhe zëvendësimin e tyre me trena elektrik. Sistemi ekzistues hekurudhor i Shqipërisë u zhvillua përgjatë viteve 1947-1986 dhe që prej kësaj periudhe në vend kanë munguar investimet moderne dhe i gjithë rrjeti është ndërtuar si një piste vetme jo elektrizuar.